Tua usa si tronda fil, c'è lì per da sciorin, vra pinti amore era, velusimi in vetran vera, usa si contani, non sa ve ben giudì, per tu. Da shuri am ple un ha por en bain se me su de mi di gen ca ci piace di canton vetam te tu a te te las ni poto te cam ndru ar ni ye ma ndr si e so ti sca ma to te tu a se ri sai ma ta te tu a Usa si tronda fil, cieli per da sciorì, oh, cu da sciorì a ma plen, ma pure mai sembra, ma si te mi dice, ca ci piace di campan, vedam da tu a te, te lasci ne tot a te, te cam andruar ne che, ma andr si è, te cam andruar ne che, Alma, orkestra është gati. Një minut, një minut. Të gjithë ata që janë caktuar për eksperimentimet të rrinë. Të tjerët janë të lirë. Hajde shpejt. Lëviz. Gati? Fillojmë. Andi. Hajde pak. Ç'është kjo punë? Ka 3 ditë që aktorët presin muzikën. Të dielën në shfaqje. Muzikën e kam gati. Më duhet ta shikoj edhe një herë shfaqjen, që të sinkronizoj lëvizjet me muzikën. Po shumë mirë. Pas vlen drejtori pra. Drejtori? Psh,
Po që në drejtori këtu? Ja tërgoj unë drejtorit. Sepse kjo është antiskenike, skandaloze. E drejtori nuk ka fare drejt që të mpengoj mua të bëj qfaqen. Ku sot tiri, ku Shakespeare-i? Teze, sot vin plaçkat në shpinë e re. Erdi. Kjo është ministre? Jo ministre, po drejtoreshe për gjithshme e spitaleve. Firma kryesore? A i me Borsalino është i shoqi, apostol Sako. Ika. Mirë se ardhët, shoqja Arta. Jemi shumë të gëzuar për ardhjen tuaj. Falënderit. Mirë se ardhët. Kujdes, Dima, kujdes. Ka dalë? Ashtu. Komshiu për komshin është më i afër se vllai. Oho. Çpatët? Vuaj nga kolona. Hernia diskalis. Oh, po nuk duhet mbani pesha të rënda. E... Jeni tek mami. Shpit. A ka më? Është dhe babi. Psst, stop. Tani vetëm pianoja. Violina. Trompa. Tanush. Qetësi. Tani e gjithë orkestra. Qetësi aty në korridor. Qetësi. Bëhet kështu. Një dit po të largohem unë ju bëni hatan. Që janë këto format reja? Modernizma? Lajthitje? Shokus o tirë, po këto nuk janë prova për qfaqen. Po qfar? Bëhen eksperimentime. Eksperimentime? Ea! Kus në vizit e kështavet? Është inxhiniere, mbron diplomën për akustikën e sallave koncertale. Po tani ç'po bëjnë? Po bëjnë prova për instrumentat muzikor. Shkoj. Jam ta që i bën shumë këtu. Më falni. Në zërë. Shoku sotir? Jam i zënë. Po një minuti, lutem. Ju thash, jam i zënë. Unë dua shfaqen, kurse ju eksperimentoni. Muzika! Muzika ku është? Muzika ka kohë që është gati. Ju s'keni përcaktuar konferencierë. Justifikime! Ashtu? Mirë atjerë. Konferencier të jetë agimi i cirkut. Agimi? A i karegjozi? Kur? Unë në skemë dua seriozitet, nuk bësh faqe me klounata. Ju lutem... Po ju a thash, mor shok, jemi të zënë. Prisni. Agimi është shumë i talentuar. Imitues, prezigjator, pantomimist, aktor. Shfaqja do aktor me emër, mordjall. Shfaqja nuk bën me emra, por me talente. Koncertit do të bëhet me atë që them unë. Ashtu? Shumë bukur. Atëherë koncertin drejtojnë ju. Mere! Qërë përë?
Alo? Po? O! Gëzohem. Gëzohem. Mirë se vini. Ju presim me kënaqësi. Miru pafshim. Mirë arqi. Të gjithë në skenë, shpejt, vinë gazetarët. Shpejt. Mos u vono. Erda. Asë një të mos dalë në koridor. Putu përda. Vinë gazetarët. Shpejt. Po ti bëj, ku ishe? Në bibliotekën kombëtare. Shpejt, në zyrë. Vinë gazetarët. Po ju ku shkonë? Bëni prova. S'kemi prova, bëjnë eksperimentime. Skandal. Tmer. Sabotim. Shpejt, në skemë. Shpejt! Fillojnë prova! Drejtori ku është? Është në skemë. Mm-hmm. Po ju ku sheni? Gazetari. Shpejt! Dife! Pushoj nga puna! Dhe këtu më bërë! Dife! Stop! Kush ju lejon të bëni lodra tila? Këtu urdhëroj unë! Kjo është institucion artistik! E jo laborator eksperimental për akustikën! Sot jemi në valjën e punës! Spektatori për shfaqen, kurse ju merreni me gjepura. Psst, shkon vendit. Ju ndaloj kategorikisht, jepini fund. Më falni, mua këtu më kanë caktuar. Asnjëherë nuk do lejoj. Përjashta. Stop. Çfarë ka? Stop. Mrekulli. E gjetëm më në fund. Faleminderit shumë. Ç'është kjo shenjë? Pika më e saktë me vlerë akustike maksimale. Këtu duhet qëndroj aktori për të bërë monologun. Ju e shok, ju thash që jam i zënë, pastaj këtu në skenë është ndaluar. Me ju e usqaruam përfundimisht. Shoku Sotir, një minutë shoku Sotir. Ama qashtë? Ja, një minutë. Erdi gazetari, ku është në zyrë? Një minutë se pastaj zbriti shkallët dhe se ku më shduk. Si më të shduk? Pasi miko nga sy. Jam këtu. Mirë se ardhët. Ju prisnim. Si që shikoni, jemi në valjë në punës. Rulli pa parë. Në arritur rezultate sa më të larta. Jema. Si një trupi vetëm. Të mobilizuar ashtu si në gjitha frontet e jetës. Edhe ne. Të me thëmë. Kolektivin! Shkojmë në zyrë, apo vemi pim nga i kafe? Jo, fillimisht duhet bisedoj me artistët. Më vjen keq, si të dëshëroni. Unë po ju pres në zyrë. Artikulli informativ, apo... Jo, problemor. Ta gazetarët nga në jërë të bënë gjëmën. Pas sot nuk pas ka gjë. Ju lutëm, a ka mundësi të marë pak në telefon? Ka defekt. Alo, bo. Familjen Apostol Sako? Me kënaqësi. Ja një minutë, sa ta lajmëroj. Alo. Flitë në gjoja. Përdoron, tunja tjeta. Më falni për shqetësimin, por unë jam komshiu këtu lartë. Unë kam telefon. Po? Me që kam telefon,
telefon familjen Apostol Sako e kërkojnë. Aha, mua? Jo, juve, shogjenarta. Mua? Interesant. Sa shpejt? Me një herë gjetën numrin. Filluan telashet edhe për ju. Ju lutem që është ajo fjalë. Për ne është nder i madh që kontribuojmë në komunikimin tuaj me sektor aq të rëndësishëm të shoqërisë sonë. Prandaj ju lutem shumë të mos e diskutoni njësoj sikur të ishte telefoni juaj. Urdhëroni. Po. Unë jam. Edi, është rast i veçantë. Pse i nxorre? Thuaj tani, është rast i dal. Në asnjë mënyrë. Do mos do që e vlerësoj pozitivisht. Kemi kohë. Ashtu, ë? Po, nga sa jam informuar nga mjekët, megjithëse aneurizma është vendosur në sistemin e pasëm të qarkullimit të gjakut të trurit. Ajo këtu do vi të flas në telefon. Ekipi kirurgjikal është tashmë informuar për këtë problem. E u do kemi raste plot. Raste, po raste ikën. Listat për Budapest dhe në Berlin u plotësuan. Me diagnozën time kurohen vetëm në Vienë. Në asnjë mënyrë. Po, mjekët anë e marrin për sipër. Në operacion do të asistoj edhe unë. Nesër para ditës. Sigurisht, miru pafshi. Faleminderit dhe miru pafshi. Miru pafshi. Alo? Po. Apostol Sako, një minutë, pa tjetër. Sofika! Sotir, thuaj kërkojnë të bijën, Almën. Mirë, Almën. Bëj gati të qka. Po. Më falni për shqetësimin. Ta. Për sëri në telefon. Mua. Jo juve. Është fjalla për vajzën tuaj. Alma, në telefon. Hë? Juve? Vajza e shokut apostol? Unë. E çuditshme. E pabesueshme. Këtë s'do t'a besoja kur. Sa të papritura ka jeta. Urdhëro. Alo? Andi? Për Almën, orkestra dhe i gjithë personeli administrativ të vijen në dispozicion të plot. Po s'kemi kohë. Të gjendet. Mos pengoni ecjen e talenteve të reja. Njaft më me diletantizm. Mediokritetit i kthejmë shpinën. Kudo të përqafojmë kulturën. Kudo le të vërshoj shkenca. Akustika është problem kyç i artit skenik. Ku është Andi? Në sken. Ma thrit këtu. Po punon me Almën. Mirë do të shkoj vetë. Sytë tu, me një drita që kam pa, me një thullum liqevet blu, shëmbë dhejnë. Sytë tu, lëla, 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 lëla.
Alma, shiko sa fotografi e bukur, ha? Sa pas kemi qeshur. Edhe kjo e filloi karrierën në udhëtime e shtetit. Po ç'u bëre me mami? Një urgjencë. Ah, Arta, ta solli librin Dimitri, e mbajti fjalën. Edhe në diplomaci po ecën. E tani me emërimin e ri, me siguri, duhet urgjentisht edhe martesa. Ja, dhe fotografitë që kemi bërë gjatë verës. Ha? Arta, duhet mendojmë seriosisht për fatin e Çupës. Ti në rallë të parë. Shogu apostol, ju kërkoj në telefon. Edhe ky telefon tani orar pa orar. Hipe spritë për shkall. Jo, na besoni, na vjen keq edhe për ju. Ju lutem, komshiu për komshin, bën gjithçka. Telefonin e keni në dispozicionin tuaj. Faleminderit. Unë në dispozicion të Almës vura orkestrën. Më tha, më tha. Andi, goxha djalë, talent. Më falni, cili është ky Andi? I fejuar i Almës, ai këngëtari. Ah. Cili fejuar? Çfarë këngëtari mori? Po të lutem, po Alma ime nuk është e fejuar. Ashtu? Po. Po ne atje e dim të fejuar. Pastaj Alma me Andin. Oh! Oh, Alma. Shoku apostol, telefoni. I thoni që nuk jam këtu. Arta! Urime, grua, urime. Në të rashëko të Çupa, jetë lumëtur. Jo, më su hapit, si këshu hapit edhe unë. Po jetojmë në kotë që diq me grua. Tër bota e dim që Alma jonë është e fejuar, ndërsa ama dhe jati nuk din gjë. Jo, më falë, di gjë ti. Ha, jo, pra nuk din. Ja, tani, më sove, urime dhe njerë, urime. Po cili është dhëndri? Tralalasht! Oh, edhe më qesh, ha? Po do mos do, pu, artist, këngëtar, tralalalala këtu, tralalalala atje, pa karakter, profesion shumë i dyshim për moralin familial, ja këshu. Po qka të bëj karakteri me profesionin? Kamun, si nuk paska, profesionin ndikon direkt në formimin dhe në brumosin e karakterit. Shumë mirë, tani do dashuroj një oficer. Alma, cili është ky këngëtar? Anti Bega. La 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 la. Pu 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 pu. Tra la la. Ah, do më thënë po të ndihmon për diplomën, ha? Po. Jo ja. Po i shkafët. Ta mam artist. E paska qitur variantin. Babi, unë dashurinë asnjëherë nuk e kam menduar me variante. Po gabim, gjithçka në jetë duhet jetë me variante dhe të përdorish atë që është më i leverdishëm. Po ja, për shembull, më thuaj, artist apo dip... Aja të këtë, apo diplomat, hë? Artist? Po kjo është e mërshme, kjo është skandalozi! Ti pjesht të mirës me shqenë, të përpunës një rast të tjilë, kjo është të vratës vetën të vratës. Dijo, Alma, sot është koha e diplomacis, po ata po i si edhe në globin rotu. Si kur ta dinte Galileo. Eh, më babi. Apostol, jo gjithë shka e tyre është pronë edhe e jona. Alma, të kërkoj në telefon. Alma, Alma, theu, telefon s'kamo. Nuk do të lejoj më bisetat të pa kontrolluara në telefon. Me siguri për çështje pune. Sofika, ky telefon po më degeneron vajzën. Po na sëmër nga nervat. Që sot e tutje asnjë bisetë telefonike, asnjë. Ashtu? E mbarove?
Ta dëgjoj? Një mi ëndra, një mi fantazi, nuk lej sa një qast që jeton ti. Një mi mendim, një mi magji, nuk lej sa lodi që dhe del në sy. Dashurin ton të ba, as kush jo nuk e pengon. Idiot! Vagabond! Për t'i kjo, t'i jeti fundi! Alma! Alma! Të një tjetë, si jemi? Mirë, Alma, ku po shkon ti gjana? Të djoj këngën e lënë për gjysë. Ashtu, Alma! Alma! Ja i telefon! Vaj palu këngëtar, po më shkatroni familjen, po më shkatroni! Dhe ju si drejtor, duhet të mbani qëndrim të rrept! Unë të pushoj nga puna. S'më duhet mua as festivali radios, as Romeo Julieta. Koncerti është imi. Të paralajmëroj për të fundit herë. Në festival nuk do të marrësh pjesë. Muzikën e Romeos le ta bëj kush të doj. Le të quhet Shakespeare nga varri. Kupton? E të kam paralajmëruar dhe herë tjetër. Tre kunguj nën sqetull nuk mbahen. Po nga disa ditë që nuk shkojnë provat festival. Shumë mirë ke bërë. Alo, pa, urdhëroni, si urdhëron, ashtu, ju lutem, natyrisht, unë, në asë një mënyrë, për kundërshtim, mos keni me da, unë e kam kujdes vetë, faleminderit, si urdhëron, faleminderit. Mëre, e diti që vërtet të pushoj nga puno? Sabatim, të braktisësh provat në një festival kombëtar. Ja për shkakun tuaj, po bëhemi problem në komitet. Dhe jo këtu, leti lem shakat. Urgjentisht të shkosh në provat festivalit, edhe në teatr për Romeo Julietën. Nuk kam ko, nuk kam mundësi. Se shke ko, nuk kam... Të gjitha i ke, talentin e ke, për krajën e ke, arti do guxim, do forcë, kom gulje. Po treku një sjetull. 33, 333 mbanti. Në festival, eh? Kujdes koncertin. Mos harro Romeon. Dhe s'do të quajm kur Kapulet. Të rije ta dëgjoje, ati përgjigje. Armiku im është vetëm emri yt. Ti je ai që je. Nuk je Montag. Stop! Stop! Edhe një herë nga fillimi skena e balkonit. Dëgjandi. Këtu muzika duhet të jetë diçka më ngrohtë, më intime, më emocionale, është shfaqja e parë e dashurisë. Muzika këtu duhet të jetë sfondi monologut, edhe zbërthimi emocional i tij. Kështu? Ke dashuruar ndonjëherë? Asnjëherë. Oh? Edhe kompozitorët gënjejnë. Gati? Fillojmë. Andi. O Andi. O Andi. Ti prit këtu. Tani ata do të bëjnë pushim. Kush si një plagët që së ndis me vragët? Padale. Shtrit feks në atë dritarë. Ajo është lindja. Djel është Julieta. Ago djel. Dhe hanën e venit. Përse qeshni? Skandal! Munges seriositetit! Kjo është të mërshme. Të talësh me kry veprën botnore. Të talësh me Shakespeare-in. Mledhë në gjithë në skenë! Jo është e papranushme! Të djelin kemi premierën dhe spektatori për të shfaqe nga ne! Shbëhet qëto! Edhe njën nga pidhin serios në të shfaqe!
bëhet kështu? Po kjo s'ka ndollur kur, skandal! Katastrof, pushim, pushim tash! Andi, ti mos qesh se e bërë për qarë. Ç'ka ndodhur? E kemi punën keq, Andi. E ka marrë vesh babi. Nuk pranon në mënyrë kategorike. Unë t'ka marrë disa herë në telefon, por ti nuk e qenë aty. Aty kam qenë, po mi ka ndaluar telefonatat. S'lajmëron më shoku sotir. Solsago? Ja një minutë sa të lejmëroj. Kjo është tortur. Hasë sa mirë po shkonin punët. Telefonin në afroj, telefonin në largoj. Për dhe gjej rastin. Kur të thash thuaja, jo më dhe, kemi raste plot, e ca një gjej rastin. Do të gjej, do të gjej. Alo, shoku apostol nuk është në shtëpi. Tu një djeta. E gjeta! Alo, për të tëja, ju lutem astritin, tekniku në zonës nëmër 10, kam i punë urgjente. Shdo kësh, më du të ja pështë telefonin apostolit? Alo, astrit, sotiri jam, të lutem sonde e ja pa tjetër nga shpia ime. Merë me vete dhe veglat e punës. E, ta them kur të vish, mirash. Apostoli është pëngese fort. Midis me dhe apostolit duhet pa tjetër një mik. Dhe i do t'je mun. Po ti nuk e nje. Intelektualet, sa të vështire kanë misin, aq të lehtë kanë njohjen. Natyra i ka falur njeriut një dhuratë pa të shmuar. Rinin. Vitet e të cilës janë më të bukurat e jetës, janë lullia e saj, romantika e saj, janë vitet të mbushura plot me vrull, dinamizm, plot me pasion, andra dhe me dëshira. Babi dhe në shtëpi flet gjithë respekt për njohin me gazetarin. Ka humor, thot. Humor të këndshëm dhe të kulturuar. Dhe babi ka të drejtë. Është psikolog. Ka aftësinë e njohjes së përgjithshme. Vetëm mua nuk don të më njoh kurrë. Këtë do ta bëj unë. Edhe ti. Nesër, tekniku i lavatriqes do të vi në shtëpi. Jam tekniku i lavatriqes. Urdëroni. Mirë se erdhët. Keni ardhur tamam në kohë. Ne sapo ju kishim në gojë. Të nga tjeta. Ju lutem. Urdhëroni. Po një karamelit paktën? T'ju bëjmë një kafe. Faleminderit. Unë kur punoj nuk fus gjë në gojë. Vetëm muzikë. Mos! Ba, Andy Bega. Ky është këngëtar i famshëm. Bill B. Fenomenal. I jashtëzakonshëm.
Virtuos? Kaq shumë të pëlqen? Vdes. Se mas vedem unë. Këtë gjithë. Apo nuk është e la me djali. Me karakter, i urt, i mençur. Po familja e mrekullueshme. Unë një motër kam. Ah, sikur të kërkon të dorën e saj. Apo nuk e kam edhe komshi. Përnder, lumë ajo vajzë që do të lidhet me të. Alo. Pa tjetër. Me kënaqësi. Alo, mos u mërzisni, ha? Ja, po e lajmëroj. Ky është defekti. Ju lutem. Miru pafsh, miru pafsh. Alo? Po. A, jo. Po, po, sotiri jam. Po? Po. Qfar? Digjo. Digjo këtu. Kaloni, kaloni, kaloni. Jo, jo. Nuk do kalosh as një prov pa lejen time. Cilësi artistike në radhë parë, arti ka rregulla. Miru pafshim. Miru pafshim. Anti Bega, pranvera do lule shumë. Këndon Anti Bega. Ua, Andi. Kur i vogël në lëndina mi pari qëndriste. Unë vdes për këtë. Ky është bota. Në frat pranvere një lule gjeta. Mbrëm në koncert i dhash lule. Pranvere. Më puthi. Aq çfarë artisti. Buzë qeshi. Motëra ime. Gjoja këngëtar, kot fare. Dy vjetë e harrohet. Apo më ndje math. Pu, pu, pu. I pa durushëm. Duhet urgjentisht Alma të largohet nga sapa juaj. Pjesën tjetër të diplomës ta kryen do një sal tjetër. Dhe kështu shkëputet dhe prej ati palë këngëtari. Më falë. Bisedova me drejtorën e operës. Po? Nuk pranoj. Pse? Kanë premierën e baletit. Ha, Sandri. Sandri. Po, erdha. Dali ku shkon? Është miku im, gazetar. Pasaj ju drejtorët i keni qef gazetarët. Mirë se erdhe. Sot i është komshi dhe miki familjes ime. Është hera e dytë që takohemi. Ai artikulli? Po, këto ditë del. Ah. Sandrin e kam i këtë vërtetë. Jemi ojtur krejt rastësisht. Një takim, një biseta dhe opa i hymë në zemër njëri tjetërit. Dhe besoj se nuk do të dalim më prandaj. Padyshim, padyshim. Interesohet për problemet sociologike, rinia, familja, shoqëria. Sandra, për sot kemi ndoj tjetëri? Po. Po? Edhe shënohet se të duhet për një leksion. Ha, e shikon. Për martesën. Autori huaj? Jo, jo, Sami Frashi. Ha. Martesa. Po? Me lakmi të pasurisë, është tregti. Bukur. Tamam tregti. Martesa me lakmi të bukurisë është aventurë. Dhe e rrezikshme. Si ai miku ynë. Tjetër? Ndërsa martesa me lakmi pozite është robëri. Si? Robbery. Thank you.
këtë nënvizoje. Po kjo sikur ka vlerë për në mesjet. A, jo, jo. Kjo vlen për të gjitha kohrat. Hyr. Artikullin tënd po lexoja. A pse doli numri i ri? Sa po erdhi? Jam kurios si do të pritet. Në përgjithësi mirë. Mirë. Me përjashtim të 2-3 gjërave për të cilat kam disa sugjerime, sidomos për leksionin që do të mbani sot në Pallatin e Kulturës. Dgjom, duhen shtjelluar me shumë ujë konkret qëndrimet konservatore dhe patriarkale mbi dashurinë. Pa tjetër, ja tani po i korrigjoj. Faleminderit, ju burim e frymëzimi që shpirt në vatë dhe zëmër që t'ju vlas nga shpirt në jo. Mirupas. Duhen shtuar dhe të fletë, është urgjente. Shkruaj. Dashuria e vërtet lind nga miqësia e vërtet dhe është rezultat logik i kësaj të fundit. Fundit është fjala juaj që na thot krijo. Faleminderit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kjo dashuria juaj e papun, as një qas nuk nga praktis në jo. Edhe një qas nuk imi si kot kete kre, është fjala juaj. E po kjo po më qmend. Se mos vetëm juve. Sa të shërojmë unë, po. Apo jo. Si do bëhet puna ime, shojarta? Në spital. Në spital këtu? Pa. Kur? Oja shtetit, o unë përfundimisht mbetem sakat. Operacioni është i lehtë, do t'a bëjo. Unë i besoj firmës uaj, jo bisturis. Do t'ankohem në ministri. Për sërit e kun do t'vish? Kur në kurës, po më pe në spital, më bëjt copa copa. Urdo? Familjen Apostol Sako. Nuk janë në shtëpi. Po për konferencierin. Drejtori nuk pranon për ty. I nati që ka me ty ma nxjerr mua. Mirë ti se i dashuron komshin, po me mua çka? Për konferencier, thot ai, më duhet aktor dramatik. Ashtu? Pa mirë atëri le ta kthej koncertin në konferencë. Interesant. Të gjithë të pavë, të gjithë ignorantët i të nëmbin humorit. Po humori është kulturë, more. Drejtori, ku është? Në zyrë. Bën prova. Flite se do ke qarkullime. Do në shkoj përsëri në orkestër. Si? Në orkestër? Po i atje ishte dhe hoqën si të pavë. Tani prapa ti? Hajde, qarkullim, hajde. Do t'i shkoj në zyrë. Sulmi i fundit. Ulu agim,
Ullu, Akin, ullu. Farke, Akim. Po, përse unë? Unë? Fol, Akim, fol. A jam i paft? Kurrë në kurrës. Ti je artist. Ti je, je talent. Ti je... Je virtuos! Ti je! Konferenci i koncertit! A jo, jo të lutem në asnjë mënyrë! Në asnjë mënyrë! E pa mu! E pa mu! Akim! Akim! Po, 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 po. Dim! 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 Po, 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 po. Alo, urgjensa! Urgjensa! Një artist shumë i smurë, në rrezik, në salën qendrore të koncerteve. Po! Je konferencier i koncert. Të lutem. Më fal, fal. Ndihim. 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 Ti, Akim? Unë? Kur të solën? Ka një orë, po ju. Se di? Si e tani? Keq, shumë keq. Se marvesh. Se si më ngatrojnë gjërat.
Në bëjmë lëmsh. Se mërvesh. Qetësoni, qetësoni, qetësoni. Je konferencieri. Do t'ju kaloj. Mundoni të flini. Mirë se erdhe, shoku Sotir. Shoqja Arta. Fjala është fjalë, apo jo? Përgatisni sallën. Plani Gimit është genial. Deri tani dy janë kandidatët. Ti edhe bubi i fotografisë. Ama kur apostoli të njohë kandidatët e mi, do të shmëndet fare. Kështu që t'jani do fitosh me siguri. Që sot e tutje, unë do t'jem kandidati i tret. Edhe unë, vetëm ty do t'dashuroj. E gjeta variantin. Pa ullu, ullu. Andi? Ktheje pak profilin? Qiko mërë që profil që ka. Sa bukur shkryen linjat. Që raporte ngjyrash. Që plastik. Një portret klasik. Shumë bukur. Që nga ky moment, unë jam piktori. Mirdita. Punë të mbarë. Shoku im, babi. Admiratori figurativ i bijës tuaj. Cila është kjo? Alma. Alma? Dale, dale më falë, po kjo nuk njëtë fare me të. Thoni ju, po pyet më një mua. Kjo është vetëm Alma. Ajo që ju ngatron juve është sepse këtu jam edhe unë. Ju? Po ju ku jeni këtu? Kudo? Në të katër cepat e të lajës. Në sfond. Në linja. Në raporte ngjyrash. Në plastik. Dhe ju, që të njini Almën, fillimisht, duhet më njini mua. Juve? Po dale, po që pun kam unë me ju? Sepse unë jam ai. Ai? Ai, të cilit natyre i ka dhenë një dhurat aq të madhe dhe të çmuar. Rinin, vitet e së cilës janë më të bukurat e jetës. Janë lulja e saj, janë romantika e saj.
janë vite plot forcë, vrull, dinamizëm, ëndra dhe dëshira. Mjaft! Ah, po, kështu them edhe unë. Mjaft për sot. E pra, nesër, si gjithmonë, këtu, në të njëjtën orë. Mirë pafshim. Ç'ishte ky moj, ky i fantaksur? Dëgjo, pse mos e ke edhe këtë ndonjë kandidat, ë? Pse nuk të pëlqen? Ky nuk është tralala. Ky ishte më keq. Ky tralala ne kishte në tru. E po, unë ju njoh me kandidatët, kurse ju zgjidhni. Unë e kam zgjidhur. Po ama jo këtu në Tiranë, por në Europë, në Paris, në Berlin, në Gjenevë. Po për këtë që, duhet diplomaci. Edhe mësuj e bje ime, që të lidhesh me diplomacin, duhet diplomaci. Ja, kjo që është e kohës. Pse leksionet e tua u vjetruan, baba? U shkoj koha. Po pse ti kujton se të gjitha ta që botojnë, i besojnë ato që shkruajnë? Do me thënë këto, janë për të tjerët. Ndërsa për vajzën tënde, transformohen. Mirë. Oh, ja dhe këtë tjetëri, Dordoleci. Dhe në zyrën ka ardhur një dy herë. Po ku i gjenë këta kandidat njerin më të shumtuar se sa tjetërin? Po çfarë gusto ke kështu, xhanëm? I kam gjarë mamit. Hiqini maskat! Kapuletët në vallëzim. Muzikat, lutem. Apostoli dhe Arta do vinë në shfaqje? Me siguri që po, ja kam dërgu unë ftesat në shtëpi. Apostoli është e para herë që vjen në shfaqje time. A ti nuk i pëlqen fare që unë, punata e ti të merre me Artën. E di si thotë? Artiste. Tani do t'i çoj edhe unë ftesat e mia. Kujt? A apostolit. Veroni? Alo, Almë ndeshe e lutëm. Ja, tani, një minutë. Arta, Arta. Alo? Foli, pyete kush je. Po kush jeni? A, e dashur, me një herë njoha zërin e ëmbël. Di e dëgjova një leksion të babait tënd. Në përgjësi fjalët i ka të bukura, por... Më duke si kur veponë krejt ndryshe. Më falni, po ju kush jeni? Si, nuk po mje? Jo. A, po ke të drejtë e dashur. Është hera e parë që ju po e telefonoj. Si quheni? A, po jam Teli. Teli, ai tankisti që vallëzuam në mbrëmjen e fakultetit. Dëgjo këtu. Sonte në orën 7 të presin teatr. Ka marrë dy ftesa për shfaqen Romeo dhe Julieta. Ah, jo, jo, sonte nuk vi dot sepse... Nuk vi dot. Do vish pa tjetër. Mos donit ju luten. Civilët luten. Ushtarakët urdhërojnë. Sonte në teatr. Paraqituni pa tjetër. Në orën 7 fix. Qartë? Fix. Miru pafshim. Ignorant. Mame, kush ishte? Një tanks që jep të urdhëra. Ku janë ftesat që solli tezi, e? Ja, ku janë. Ti nuk do të vish në teatr.
Dale. Po çfarë ka? Tunja tjeta? Tunja tjeta. Alba këtu? Jo. A mund t'i lej një porosi? Jo, se do të shkojmë teatr. A jo, nuk ka që jo. Kjo ftesë për Almën, Romeo dhe Julieta, Shakespeare. Mos të la mendja? Baba, të lutem shumë e gjunjëzuar, ki durim të them një fjalë. Shporru, si plasur. A da të bështi, të shkosh të ejten me Parisin në Shëmpjetër, ndryshe mos më dil më për para. Baba! Hesht! Se për përndi më hanë duart. Hesht të thash, dhe mos mu përqish. Si plasur. Baba! Shporru! Ti! Vaj këngëtarit! O gurzi. Alma. Andi. Ky shpirti që më flet në emër. Oh, që zëtë ëmbël pas kërkan dashnorët natën. Vesh ti dëgjosh, si një muzikë e le. Romeo. Julieta. Në çfarë ta çojë nesër lajmtarin? Në orën 9. Mirë. Pilot i mirë dhe prisi për hishëm. Plasë edhe dërmoj e mi shkëmbit, a njën tëndët e lodhur nga fortuna. Juliet. Si her besnik, të shpejt e paske helmit. Kështu do të vdes, e shtrijem duke puthur. Faleminderit. Edhe ju. Oh, po ti, ku ishe? Faleminderit. Ju falenders. Këto lule të takojnë ty.
Të falemnderit për muzikën tënde të mrekullueshme. Urime regjia, urime. Falemnderit. Shoku sotir, më falni. Nuk kam kohë. Po 2 sekonda. Asa dhe 1 sekond. Po këtu varet fati jetësime. Punë e madhe fort. Po dhe i almës. Dëgjoj djali mirë. E kam thënë 100 herë. Unë nuk lëshoj receta dashurie edhe aq më tej për kurrë fjalë për vajzën time. Fati në jetës ai do ta sjell vetë. Po në qoftë se do të jem unë i zgjeduri. Ju ç'mendim keni si familje? Atë mendim që ka dhe vajzë.
Baba! Baba! Oh! E poi ha vecchio una duitani, non mai il motore. Ma c'è che c'è qua? Ma è po' che fuori si vito ti. Qui gengia, né pictori fantaxur, né tanki sullerin, paleai dordolezi. Tietri cantar? Moi cantari che lule pocta, cuzzi li est. Rada pes, carigia di un bier. Oh, babi, nimi. Jolle, shokja e kurset. Sot do shkoj me Joli në festivalin e pranverës. Mirupafshim. Mirupafshim. Kur isha unë drejtor, nuk lejoja nivel të tillë. Të dashur spektator dhe telespektator, pas disa minutash, juria do t'jap çmimet e këngëve fituese. Po kush do të fitoj? Jo, shmbrëmje me emocione. Le ta quajmë mbrëmja e shpëtimit. Pse shpëtimit? Po cili shpëtoi? Nga cili shpëtuam? Atëherë, fillojmë nga e para. Ti shpëtove nga sëmundja. Ti, apostol, shpëtove nga dhëndurët. Piktori. Tankisti. Andi shpëtoi nga drejtori. Alma shpëtoi nga dordoleci dhe bufi i fotografisë. Ju shpëtuat nga telefoni i sotirit. Sander, je talent, je i mrekullueshëm. Sikur ti isha aktor, unë me ty do kisha bërë nani. Talent je, Sander, talent. Dërsa unë shpëtova nga paftësia. Ja pra, erdhi edhe qasti shumë pritur. Çmimi i parë jepet këngës Eja e Bardh e kompozitorit Andi Bega. Këndon Andi Bega. Ju lutem ta dëgjojmë. Jo, e kam thënë unë që ky djalë është talent. Një vedo të barë, me sy në lodëm, e dashur të zëmra kërkon. Sa desha ta di, se cila jeti, pra eja, qasti ka arë. Eja e marë, si një ma studente, dhe tonë. And
pra eja, të prita ka qënë. Pse ende më qiesh, se disa të dua, qa këmë, mos luaj me mua, mos luaj me mua. Ti ëndër e pa, si nuk se hera, do më kusqesh. O, më thon e unde, e di që më pre, e imja do tjesh. Lakërë një velo, një gonë qesh për te, dhe zebra, zebra në gjen, zebra në gjen, zebra në gjen.